Nga orët e para të sajntës këtu në vendkalimin kufitar në Merdar që lidh Kosovën me Serbin, qytetarët nga të dy anët po e kalojnë kufirin vetëm me karta të identitetit. Autoritetet serbe kanë ndaluar lëshimin e dokumentit për hyrje dalje për shtetasit e Kosovës pas rreth 11 vjetësh, ndërsa Kosova hoqi dorë nga synimi për të vendosur masa reciproke mbi këtë çështje. Prošlo je odlično, mnogo bolje nego što sam mislio. Kaluam shkëlqyeshëm, shumë më mirë nga sa e mendoja. Janë shumë të kulturuar dhe të këndshëm. Është mirë. Muam ka ndodhur, ta them të vërtetën, tremëtor komplet para 3 vite, por me hy prej Serbisë në Kosovë. Amo ka komor, kom kalu mirë, që sa vite që shtëm, po e pa mosh po kon 3 orë, 4 orë që s'kem prit me hy në Kosovë. Kjo, do me thonë, është një lehtësim shumë, shumë i mirë për neve, shpresoj se do të funksionon. Autoritetet serbe kanë vendosur njoftime në vendkalimet kufitare në të cilat thuhet se mundësimi i kalimit të kufirit me dokumente të identifikimit të lëshuara nga Kosova bëhet për arsye krejtësisht praktike që liria e lëvizjes të bëhet më e lehtë bazuar në marrëveshjen për lëvizje të lirë, por kjo nuk e paragjykon statusin politik të Kosovës. Dakordimi së shtunës në Bruxelles pasoi një periudhë përpjekjesh diplomatike amerikane dhe evropiane për të shmangur tensionet në teren që shpërthyen më 31 korrik pas reagimeve serbe ndaj vendimit të qeverisë në Prishtinë që dokumentet e identifikimit dhe targat e makinave të lëshuara nga Serbia të mos vlejnë në territorin e Kosovës, një veprim që zbatohet nga Beogradi për qytetarët e Kosovës që udhtojnë nëpër Serbi tash e rreth 11 vjet me radhë. Nga sot, rrjedha fati prej 2 muajsh për konvertimin e targave të makinave për qytetarët serb që përdorin targat e lëshuara nga Serbia me akronimet e qyteteve të Kosovës të kohës së Jugosllavisë. Me vendimin e qeverisë, përdoruesit e këtyre targave duhet i kthejnë ato në të Republikës së Kosovës, RKS. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u bëri thirrje të enjtën qytetarëve serb në Kosovë që të shfrytëzojnë këtë periudhë për konvertimin e targave. Tablice koje izdaje Serbia PR, KM, PZ, GL, UR, PE, DA i GA jesu za ostavština Miloševićevog režima. Ovakvo nasljeđe ne treba biti teret na vašim leđima. Na ovaj način ona vas ciljano drži izolovanima i u prošlosti. Prelazak na tablice RKS eliminira ovakav teret i obezbeđuje nesmetanu i bezpredrasudnu slobodu kretanja na celom teritoriju Republike Kosova. Vendimi kundërshtohet nga Beogradi. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Serbia arriti më të mirën e mundshme nga marrëveshja me Prishtinën për dokumentet e identifikimit, ndërsa duke komentuar paralajmërimet e kryeministrit Kurti lidhur me targat e makinave, tha se ai dëshiron konflikte dhe probleme të vazhdueshme. Ja ne vidim nikakvo rešenje u ovom trenutku i 1. septembra. Nuk shëndon një zgjidhje në këtë moment dhe me një shtator ata do të vazhdojnë fushatën e tyre dhe do të provojnë të detyrojnë serbët që jetojnë në Kosovë të ndryshojnë targat e makinave. Nuk mendoj se do të kenë sukses në këtë gjë. Kurti ka thënë gjatë bisedimit në Bruxelles se beson që do të arrijë sukses të madh dhe se është i sigurt që serbët do të pranojnë idenë e tij për të zëvendësuar targat KM. Do të shohim. Videçi. Në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe, përgjatë ditës janë parë disa afishe në kundërshtim të zbatimit të marrëveshjes për dokumentet e identifikimit dhe paralajmërimit për konvertimin e targave. Bashkimi Evropian tha të enjtën se Prishtina duhet t'i japë kohë të mjaftueshme zbatimit të vendimit për riregjistrimin e makinave me targat e lëshuara nga Serbia në ato të Kosovës. Është e rëndësishme që të jepet kohë mjaftueshme për zbatimin e këtij plani dhe që ai të jetë i përgatitur dhe të zbatohet në konsultim të ngushtë me qytetarët që preken nga vendimi dhe në linjë me praktikat e mira evropiane, tha një zëdhënës i Komisionit Evropian siç transmeton agjencia e lajmeve Reuters. BE-ja shpreson që palë do të arrijë një pajtim rreth targave të makinave sipas marrëveshjeve të arritura më parë në bisedimet në Bruxelles, të cilat synojnë të sigurojnë një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve që është kusht për integrimet evropiane. Kosova shpalli pavarësinë e saj në shkurt të vitit 2008 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe shumicës së vendeve perëndimore, por kundërshtohet nga Serbia e cila llogarit në përkrahjen e Moskës dhe Pekinit. Serbia është vendi i vetëm evropian që nuk i ka vënë sanksione Rusisë për agresionin e saj në Ukrainë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Merdar.